Por cilat janë dëmët, hoqë, edhe të kemi individi, por edhe të kënjë shoqëri. Pra, dëmët e racizmë. Apo pasojat, të themi. Po, dëmët e pasojat e racizmë të kënjë individi, janë se e bojnë njeriun të, dhe thëtë, pashpirt. E bojnë njeriun, dhe thëtë, të ligë. Pra, të personi i cili bënë racizmë. Po, i cili bënë racizmë. Mbjellin të kaj do të thot urrejtje, nuk mbjellin të kaj do të thot atë ndjenjen për të ndimu dikam, pa marë parasysh se qëfar, qëka është taj. Nuk ka do të thot ndjenja të njerëzimit. Do shta arrin, shpesher do të thot edhe racizmi arrin do të thot shkallën që njeri ju ta ullë vetën, do shta dhe më ullë se kafsha, edhe më ullë do të thot, sidomos shojmë luftat e mëlla që ka ndohë do të thot në shoqëritë e ndryshme. Të cilat do thot janë si sebeb dhe si arsye shka kryesor janë do thot thirrja në racizëm apo luftimi do thot luftimi i njerëzve për shkak do thot që janë të një ngjyre tjetër apo e flasin një gjuhë tjetër apo janë të një kombi të një nacionaliteti tjetër do thot tek individi mbjellin urrejtje dhe e humbin atë dashurinë që duhet ta ketë njeriu për të tjerët dhe atë ndjenjen që për të ndihmu të tjerët dhe do thotë ndikon tek njeriu që tani veten se ai është zoti i gjithë atyre dhe ai është do thotë i cili duhet të pyetet për çdo gjë dhe ai duhet të jetojë do thotë çdo herë mirë ndërsa të tjerët i duhet të punojnë për të dhe të jenë rob skllav të tij. Kjo është do thotë nga aspekti individual. Nga aspekti i shoqërisë do thotë shohim ne se edhe gjatë historisë së njerëzimit shohim se shumë prej luftrave që kanë ndodhur, shumë prej problemeve që kanë ndodhur mes shoqërive janë më për shkak do thotë më për shkak të racizmit, të shfaqjes së dhe ndje përhapjes së kësaj do thotë dukurie kaq të keqe. Edhe do të pastaj ballafaqimi e kulturave të ndryshme dhe lufta mes tyre i besimeve të ndryshme, këto do thot kanë ndonë, janë si efekt edhe i shfaqjes së racizmit.